Oh, happy day. Mëngjesi, mirë se vini në Happy Day në programin e mëngjesit në Klan Macedoni. Fillojmë bashkë përsëri edhe një javë të re. Një herë të javë të mbarë gjithve dhe ditë të mbarë në fakt një e hën, një fillim javë që besoj gjithve na bën të ndjehemi më të përmbledhur, sepse na pret një javë gjatë përpara, pasi është vetëm fillimi orë të parat mëngjesit të ditës të parë të javës. Ajde gjithë të ngriheni tani, të zgjoheni nga gjumi, të filloni ditën e pa çifat të mbarësi gjatë gjithë javës. Do kemi një javë me temperatura në fakt më të ulta se ditëve të kaluara, në fakt se një javë para javës të kaluar, pas edhe javën e kaluar kishim një val jo dhe aq të theksuar të ftohtit, po përsëri do të përjetojmë ditë pra me shi dhe me vranësira dhe temperatura më të ulta se sa ato që u mësuam, pra ti përjetojmë ka mesi i marsit 20 gradë Celsius vetëm diellë kështu me radhë. Tani do të kemi edhe kësa jave temperatura të cilat nuk janë dhe aq tani për pranverës temi karakteristike për këtë stin. Sot në program ju e dini se kemi këndin e sportit, pasi është e hën, dhe do të vjen Shaban Sinani për të folur për aktualitetet e javës. Ja do t'ju tregoj tani, çka është më e reja, sa i përket ligës së parë në futbollin vendor, sepse kanë surprizuar ca ekipe. Skuadra e Struga Trim Lum thot po marshon me hapa të sigurta drejt titullit të parë dhe historik në futbollin elitar në Maqedoni. Struganët mposhtën lehtësisht Akademia Pandevin me rezultatin 3-1 në stadiumin e qytetit të Strugës. Gollashënuesi më i mirë në historinë e futbollit në Maqedoni, Besart Ibrahimi, shënoi 2 gola të shpejt në fillim të takimit, ndërsa golin e tretë e shënoi Suheil Muharemi. Mysafirët shënuan në fillimin e pjesës së dytë për rezultatin final të ndeshjes, pra 3-1. Me këtë fitore, Struga vazhdon më falni të jetë në krye të tabelës me 49 pik tani më pas javës së 25 në ligën e parë të futbollit. Pastaj nga ana tjetër, Shkëndija me golat e Rexhepit dhe Shalës mundi pobedën e Prilepit me rezultatin 2-0 në një lojë që dominoi gjatë 90 minutave. Me 3 pikët e fituara, Kuqezin pra Shkëndija tani kanë 44 pik dhe ngjiten në pozitën e dytë të tabelës. E shtym Shkupin, kampionin aktual në pozitën e tretë, e shtym se unë jam tifoze e Shkëndijës. Pra, ka rënë Shkupin në pozitën e tretë, duke u vendosur aty tani Shkëndija me 3 pikët e fundit që ka fituar gjatë javës e 25, pra në ligën e parë të futbollit në ndeshjen me Pobedën që siç thot Shabani në këtë lajm ka mundur lehtë Pobedën në 90 minuta. Thot duhet të theksojmë se për këtë ndeshje herë të parë e drejtoi refere grua, siç është rasti me Ivana Projkovska. Pas përfundimit të ndeshjes, trajneri Osmani u shprej kënaqur me lojën dhe pikët e fituara. E kampioni në fuqi pra Shkupi zhgënjeu para tifozëve vendas duke humbur nga Skopje. Pra Shkupi u përball me Skopjen në Shkup, ku ishin Shkupi Nikoqirët dhe rezultati përfundoi 0-1 me golin që e shënoi Abazi për Skopjen. Takimi në shtyp mes Bregallnicës dhe Tikfeshit përfundoi me barazim. E dje Makedonia Gjorçe Petrov e mundi Rabotniçkin 2-1. Këto janë rezultatet e javës së 25. Pra tabela është si vijon, Struga Trimlu me 49 pik, Shkëndija me 44 pik dhe Shkupin do ta shohim kur do vjen Shaban Sinani këtu në studio se sa pikan i kanë mbetur dhe sa në fakt sa pik ka për momentin dhe sa është dallimi në fakt me vëtin e dytë, pra me Shkëndijen. Mirë po jetë Shkëndijës në këtë pjesë të kampionatit vendor. Sigurisht do të flasim edhe për planet e evropianit, çfarë po ndodh edhe në këtë aspekt, edhe pse do të presim, e dini që lojat të vazhdojnë në qershor, po do të shohim ndoshta po ndodh diçka në për
këto ngjarje që shkon Shabani dhe të shohim se si është disponuar edhe kombëtarja e Maqedonisë sa i përket rrugëtimit në Euro 2024 që do të bëhet në Gjermani. Mirë, dhe ja ku jemi pas motit, duke shletuar këtu lajmet e fundit, sigurisht që ajo që bie në sy për rajonin është rezultatet e zgjedhjeve në Malë të Zi, ku, si që shtuan lajmet, fitoria është bindëse e Jakov Milatovic, i cili tani më është president i ri i Malit të Zi. Pra, kjo ishte ajo që ka ndodhur dje në Malë të Zi, zgjedhje dhe rezultati soli këtë. Zotin Milatovic, si president të ri të Malit të Zi, do të flasim pakës më vonë se kush është ai dhe si kanë qenë përqindjet rezultatet nga zgjedhjet e djeshme në Malë të Zi. Tani do të ndalemi pak te data e sotme, 3 prill 2023, cilat janë ngjarjet që janë shënuar në përhistori. 1924, në ditën e sotme, ka lindur në Omaha Marlon Brando. Brando ishte një aktor amerikan dhe regjisor i filmit me një karrierë që përfshin 60 vjet. Gjatë të cilës fitoi 2 herë Oscar për aktorin më të mirë. Ai vlerësohet mirë për ndikimin e tij kulturor në fillimin e shekullit të 20. Duke studiuar me Stella Adler në vitin 1940, ati besohet të jetë një nga aktorët e parë që solli sistemin e aktrimit dhe metodën Stanislavski. 1933, në ditën e sotme, lindi në Tiranë Fitnete Regja, artiste e merituar. Një ndër këngëtarët më të shquara të muzikës popullore të Shqipërisë mesme, kryesisht të muzikës popullore qytetare tiranëse. Rreth moshës 15 vjeçare, këndon dhe regjistron këngët e para popullore në Radio Tirana në shoqërinë e grupit orkestral të Shqipërisë së mesme të drejtuar nga Muarem Gura dhe Skënder Reka. Orkestrina përbëhe nga muzikantët Skënder Reka Fisarmonik, Liu Inushit dhe Qerqiz Mehmeti Violin. Reshit Shehu Dajre, Mustafa Zyberi Klarinet, Riza Selita Kontrabas, Emil Miloti dhe Fadili ansamblit të ushtris në gitare. Fillimisht fillon punë si këngëtare në estradën e Tiranës dhe më pas aktiviteti i saj si këngëtare u zhvillua tërësisht pranë AKV-s në Tiranë, pra ansamblit deri në daljen në pension në vitin 1981. Urime ditëlindje në Fitnete Regja, pra sot në vitin 33. 1936, në ditën e sotme, Bruno Richard Hauptmann është ekzekutuar në karrigen elektrike për rrëmbimin dhe vdekjen e Charles Augustin Lindbergh, djali i vogël i pilotit Charles Lindbergh. Hauptmanni u shpall fajtor nga gjykata federale për atë që do të konsiderohej si një nga krimet më të mëdha dhe më të rënda të shekullit 20, por dhe sot e kësaj dite në mbar botën vjojnë hipotezat për pafajshmërinë e tij. E në 46-ën, më 3 prill, general lejtënanti japones Masaharu Homa është ekzekutuar në Filipine për udhëheqjen e marshit të vdekjes në Bataan. Marshi i vdekjes në Bataan ishte transferimi me forcë nga ushtria perëndorake japoneze prej 60 deri 80 mijë të burgosurve të luftës amerikane dhe filipine nga Sayasayin Point për në kampin O'Donnell për me San Fernando, ku të burgosurit ishin ngarkuar në trena. Në 48-ën, në ditën e sotme, në provincën Jeju të Koresë së Jugut, fillon një periudhë e dhunës dhe abuzimeve të drejtave të njeriut si luftë civile e njohur si kryengritja e Jeju. Kryengritja Jeju ishte e dukshme për dhunën e saj ekstreme ndërmjet 14.000 dhe 30.000 njerëzve, ose 10% e popullsisë së Jejuna, atë kohë të vrarë dhe 40.000 të tjerë u larguan në Japoni. Kjo kryengritje u nis nga simpatizantët komunistë ndaj trupave koreano-jugore. Në 75-ën, në ditën e sotme, Baby Fischer nuk pranon të luaj në një ndeshje shahu kundër Anatoli Karpov, duke i dhënë Karpovit si parazgjedhje titullin kampion bote. Ua, pas ka dorëzu. Kampioni botëror i shahut në 75-ën nuk u luajt për shkak të një mosmarrveshjeje për formatin e ndeshjes. Fischer refuzoi të luante ndeshjen e atëhershme standarde më e mira e 24 ndeshjeve dhe pasi FIDE nuk ishte në gjendje të zhvillonte një kompromis në vend të kësaj, ai ka humbur titullin. Dhe ju ka lënë Karpovit. 1981, më 3 prill.
Osborne 1, kompjuteri par i suksesshëm i lëvizshëm, është zbuluar në West Coast Computer Fair në San Francisco. Ky kompjuter peshon 10.7 kg dhe kushtonte $1,795 amerikan. Drejtonte sistemin operativ CPM 2.2. Ai ishte mundësuar nga një fole muri pasi nuk ka bateri të bordit, por prapse prap klasifikohet si një pajisje portative pasi mund të bartet me dorë kur paketohet, ja si laptop duket. Por sigurisht më masë 10-11 kg thyse. Në 96, në ditën e sotme, i dyshuari Una Bomer Theodor Kaczynski është kapur në kabinën e tij në Montana, në Shtetet e Bashkuara. Kaczynski është një terrorist amerikan, anarkist dhe ish profesor i matematikës. Mes 1978-s dhe 1995-s, ai vrau 3 persona dhe plagosi 23 të tjerë në një përpjekje për të filluar një revolucion duke kryer një fushat të bombardimeve, duke synuar njerëzit e përfshirë me teknologji moderne. Dhe në 2016, në ditën e sotme, ka vdekur në moshën 85 vjeçare Cesar Maldini. Maldini ishte një menaxher dhe futbollist profesionist i futbollit italian, i cili luajti si mbrojtës. Babai Paolo Maldini, Cesar, filloi karrierën e tij me anën italiane Triestina përpara se të transferohej në Milano në 54-shin për të fituar 4 tituj të ligave të Serisë A dhe një kupë evropiane gjatë 12 sezoneve të tij me klubin. Mirë, e tani ka ardhur koha për të përmbyllur pjesën e parë të programit. Do të largohemi pak nga studioja live, nga lajmet dhe gjithë ato që kemi për t'i dhënë. Sepse do ushtrojmë. Kemi ushtrimet e mëngjesit me Nitën dhe Majlindën në vazhdim dhe pas asaj do të kemi edicionin e parë informativ në Klan Maqedoni. Oh, happy day. Hej, përshëndetje miqtë të dashur. Ne u rikthyem përsëri, por kësaj here kemi ardhur me diçka që është gjëja më komplekse te vajzat. Gjën që kanë pikë të dobët dhe që duan ta kenë për herë në fon. Pra janë vitet. Që kemi Majlinda si e? Përshëndetje, mirëfaleminderit si e? Mirëfaleminderit edhe unë që mezi më presë të nisim ushtrimet për vitet. Në trego pak çfarë ushtrime do të bëjmë sot? Sot po, do t'i aktivizojmë pjesën e viteve, se janë muskuli pa aktivizuar. Ato pa tjetër e kanë që t'aktivizojmë, në që se do ne t'i keni më të tonifikuar. Do t'nisim e mështrimet? Pa tjetër. Si për fillim, do e nisim ushtrimi ma super të njohur, squat. Ok. Për të realizu një squat si që duhet, do shtë duke shumë e thjesht ullje në vitje, mirë po ka edhe të pika të cilët duhet të përmbushen. Ne, si për fillim, do shkojmë, do i hapim shputët, atë që e kemi edhe super, edhe që se duhet të kemë para speq, i vendosim të rëshu bashk, i hapim kuraj në vetës, edhe shkojmë ullemi, imagino se i prek kariken, edhe që uvun ka da. Mirë po, me rëndësi është që kur të qovesh lartë, të qovesh me thema. Dhe lartë, kur të ngritemi lartë, nuk i thejmë gjurë, po i bëjmë shumë në neutral. Ok? Ok. Pra me frymë thellë, mbaj frymën edhe shprasë. Sërish me frymë thellë, mbaj frymën edhe shprasë. Sendi, fakti i dytë është që gjujtë nuk duhet të atë i kalojnë në gishtin e madhë të këmbës, mirë po gjurë tjenë mbrapa, kështu, shif, mbrapa gishtit të këmbës. Shif, gjujtë shkojnë mbrapa, vizet mbrapa. Me të ullu, i jetë shkojnë mbrapa, ullu në kariken imaginare, e dhe qonë. Sërish, rikëtu, 2 sekonda edhe jepi me themur. Tirë në sa squats duhet i bëjmë? Për fillës të arë, flasë. Për fillës të arë, 3 herë nga 10, mjaftojmë, mirë po. Kjo është vetëm një stimë për të rritë masa muskulore, duhet pa tjetër që të ketë edhe pesha ma të rënda i individi, gjatë realizimit të tyre. Po, sigurisht. Ushtrimeve. Pastaj, mund të vazhdojmë në setin e 2,
Tretin, mund të vazhdojmë edhe ne? Sigurisht, vazhdojmë. Setin e dytë, pra, me frymë thellë, mbaj frymën edhe shpros. Pra, me frymë thellë. Me femra. A ke fillu të ndjeshtë në ta? Si s'kam fillu? Nuk të pushon pak, nuk të shkoni pak të stëmbët. Qërse ndjesë dhe ke të mira. Të shkardojmë me setin e tretën. Me tretën, pak. Pra, mbushu. Gjujtë neutral. Shkëm edhe për pesë. 4 3 2 dhe 1 Tash ma hinda, qëfar ushtrime kemi? Tash do të shkojmë ushtrimin e dytë. Do kursojmë lartë me kursime. 1 2 15 kursime. Vetëm lartë. Mundo që këmbën të kesh 90 gradë. Dhe unë, gada. Dhe të njëtër do përsëritim edhe në këmbën tjetër. Njëtë 15 kursime. Këmba 90 gradë dhe kurso lartë. Dhe nga dalë. I shohë. Të topa. Ta shkojmë në ushtrimin tjetër, qëse jemi gati. A jemi gati? Mund pushojmë edhe për disa sekonda, unë jam gati, por të jemi bashkë me shikuesit. Okej. Shpresoj që edhe të marrë pak frymë, përgatitem për ushtrimin tjetër. Sigurisht, po. Shkojmë sërish para. Tash në vazhdim e nxjerrim këmbën anash, drejt, shko 1-2, mblidhe 1-2, edhe ule. Sërisht këmbë drejt. Nuk duhet ta ulim deri në tokë. E prekim tokë, qoj lartë, mblidhe, edhe ule, në pozitën e më poshtë. Këtu i kemi tre lëvizje. Lëvizje e parë, e dyta, e treta. Pra, lartë, edhe unë. Tash vazhdojmë ushtrimin e njëzë me këmbën tjetër. Kona tjetër. Po. Drejtoj, qoj lartë, lidhe, edhe ullën nga dalë poshtë. Sërishtë. Shkojmë edhe për pjesë tjera. Në që se vetë se ka fillu të mpire këmba dhe vitet, mund të edhe të ndërkreni në kaq. Shkojmë edhe një të fundit. Dhe edhe pusha. Tash mund të kthehemi në krah. Dhe të shkëm me këmbën e sipërme, shko shkelmo edhe nga dalë këthejë mbrapa bashkoj këmbët. Pra shkelmo fort, nga dalë për hiqë mbrapa. Bashko. Tu shprazu dhe merë të më thejë. Mund të pushoni për disa sekonda dhe përsëritim edhe 10 me këtë këmbën. Vazhdo.
rozi lart. Edhe nëse nuk mundeni kamën me quaq lart sa mai linda, më shifni mua sa të mundeni aq. Gjithmonë kamën të fikime. Dhe pastaj kthehemi nga ana tjetër me këmbën tjetër. Relaksoj kokën tek dora. Edhe filloj me këmbën tjetër. Shkelmo lart dhe ngadalë të hiq. Me rëndësi është që kur ta kthemi këmbën, ta kthemi ngadalë. Në fund, dhe edhe shprozo. Nga darë të piq. Si, maj linda e mirë. Unë jam shumë mirë. Edhe unë pak u lodha. Po s'ka gjë, tash apo doj me ndrit që trupin për verën tjetër. Për verës tjetë kapi, gjithë ka. Shkojmë edhe një setë nga vijë, e okay. Hajtë në shtimi tjetër. Pra, shkelmo, në të vijë që nga ta. Kapi, nga ta të rriqë. 3 2 edhe 1 Vëndose që lit dhe komfort kokën në tok edhe duat por dhe shkojmë një qërë vitet lart i bashkojmë gjull i hapim edhe ullet pra vitet lart bashkojmë gjull hapi gjujt edhe ujt. 2 sekunda, bashko 2, hapi gjujt edhe ujt. Pra, 1, 2, 1, 2, 1, 2 dhe ujt. Lart, e nxjerrim frymën, ndërsa poshtë marrim frymën. I bërë 15 për së rritje nga kjo. Qështë të smudheni, 5 ose 10, një aftojnë. Një të asaj një përgjëti. Unë të ndjek ty. Mundohen të ndjek. Unë mendoj që 15 e kemi një aftushëm e të dyja. Okej. Sa për t'i stimulu shikuesit. Ja dhe sa nga kanë gjetë? Ja dhe një të fundi. Okej. Fundi të rjeqë që gjurit nga gjoksi, pusho për pa. Dhe ky është ushtrimi i fundit për këtë epizod. Shkojmë me frymën thellë edhe shprokës. Pra, 1, 2, zemrat rrinë bashkë edhe shprokës. 1, 2, edhe shprokës. Nga 12, me se cilën orë. Shkojmë edhe për 6, 5, 2, dhe 1. Tash nga dalë, këte e një për onë tjetër. Me punte, duar të ndosë i para. 2 sekunda. Shpras, 2,
6 dhe 2. Edhe 1. A ishte diçka që s'mund t'a bëjmë të gjithë? Jo. Veç duhet pak të koncentrohemi për çdo qatë kohë që kemi ushtrimet dhe sigurisht në kalimin e kohës ta fitojmë atë trup që e dëshirojmë. Faleminderit Malinda shumë për... Faleminderit edhe juve të gjithëve. Miru takofshim në epizodën e radhës. Dhe pra, shikues të dashur, ishin këto ushtrimet për vite të modifikuara. Nëse dojmë një trup të mirë për verën që do të vjen, duhet fillojmë prej tash të ushtrojmë. Shpresoj që jeni kënaqë, keni bërë ushtrime me neve dhe deri në epizodin e radhës, miru pafshim dhe miru mbeqim. Kjo është kronika e fundit që shënohet dhe ngjarjet nga vendi ynë sa i përket ditës ndërkombëtare për ndërgjegjësim ndaj personave me autizëm. Do të kalojmë tani tek Lana Macedonia dhe do të flasim pak për fitoren bindëse të Jakov Milatovic, presidenti i ri i Malit të Zi, pasi dje janë zhvilluar zgjedhje në këtë vend. Kandidati për president të Malit të Zi Jakov Milatovic ka fituar rreth 60.2% të votave në raundin e dytë të zgjedhjeve presidenciale, kurse kundër kandidati, presidenti aktual Milo Djukanovic ka marrë rreth 39.8%, treguan rezultatet preliminare të 90% të votave të numëruara sipas parashikimeve të qendrës për monitorim dhe kërkim. Sipas të dhënave të kësaj qendre, 71% e votuesve votuan në raundin e dytë të zgjedhjeve presidenciale të Malit të Zi, apo rreth 383.3 mijë votues. Të drejtën për të votuar për njërin prej tyre, kishin pak më shumë se gjysmë milion qytetar, më së shumë të votues ka në Podgoricë, ndërsa më së paku në qytetin në veri të vendit në Shavnik. Kryeministri me mandat teknik i Malit të Zi, Dritana Bazovic, e ka uruar Milatovicin për fitoren. Ai ka shkruar në Twitter se Mali i Zi ka një të ardhme të ndritur dhe se do të punojmë së bashku për një shtet evropian, civil dhe ekologjik. E kush është Jakov Milatovic? Ai u lind në kryeqytetin e Malit të Zi, Podgoricë, në dhjetor të 86-s, pra i ri. Ishte po ai vit që Djukanovic u bashkua presidencës së Lidhjes Socialiste të Rinisë së Jugosllavisë, që më pas i shërbeu si trampolin për postin e presidentit dhe kryeministrit në periudhën postkomuniste dhe pas pavarësisë së Malit të Zi. Pasi përfundoi studimet për ekonomi në Universitetin e Podgoricës, Milatovic kaloi një vit si studiues në Universitetin Shtetëror të Illinoisit në SBA dhe më pas vazhdoi studimet në Vjenë dhe Rom. Ai mori diplomën në nivelin master në ekonomi në Oxford. Pas studimeve akademike ai punoi në një bankë rajonale dhe më pas në Deutsche Bank, para se t'i bashkojë bankës për rindërtim dhe zhvillim si ekonomist në Londër dhe në Podgoricë. Më pas në zgjedhjet e vitit 2020 ai fitoi një ulëse në parlamentin e Malit të Zi, ku fitoi shumica proserbe dhe proserbe ortodokse dhe grupime të tjera, zgjedhje këto që quan DPS-n e Djukanovicit në opozitë për herë të parë që nga mbajtja e zgjedhjeve shumë partijake në vitin 90. Pra, ka edhe ca tjera detaje për Milatovic, por siç duket është një personazh i shkëlqyer, i kompletuar akademikisht dhe me përvojë në politik, edhe pse siç tham i lindur në 86-ën, pra relativisht një president i ri për Malin e Zi. Por pasi thot Dritana Bazovic se do bëjmë Malin e Zi një shtet evropian dhe demokratik, ne do bazohemi te Dritani. Mirë, këto ishin rezultatet nga Mali i Zi, por që për herë të pestë, për disa muaj, në Bullgari përsëri janë mbajtur zgjedhje. Se kur shoh lajme për Bullgarinë dhe për zgjedhjet, e di që kanë dështuar dhe nuk i lexoj fare, por hajtë të shohim sepse e njëjta gjë ka ndodhur, pra zgjedhje ka ndodhur edhe në Bullgari gjatë ditës së djeshme. Numërimi i votave në Bullgari garë ngushtë sot mes Borisov dhe Petkov. Rezultatet fillestare të votimit në zgjedhjet e të dielës në Bullgari tregojnë një garë të ngushtë mes koalicionit GERB, SDS të udhëhequr nga ish-kryeministri Bojko Borisov dhe koalicionit ish-kryeministrit Kiril Petkov nga Partia Ndryshimet Vazhdojnë, që kandidojnë së bashku me Bullgaria Demokratike.
Sipas exit pollave të agjencisë Trend dhe agjencive të tjera, ka 26.9% të votave PPDP dhe GERB SDS ka 26.7%, Rilindja ka 12.9%, DPS ka 12.4%, BSP 10.5%, afër pragut elektoral, prej 4% për mandate parlamentare, është Slavi Trifunov, ka një popull të tërë me 3.9% të votave të fituara. E si pas rezultateve paraprake, edhe pas këtyre zgjedhjeve, Bullgaria nuk do t'jetë në gjendje të formojë një shumicë parlamentare funksionale. A ju thash? A ju thash që ky rezultat i ngushtë përsëri ka bërë që të jetë vështirë formimi i qeverisë, një çështje që na shqetëson dhe ne në Maqedoni pasi nuk mund të vazhdojmë lirshëm ose me efikasitet bisedimet dypal që shkup Sofje dhe të zgjidhim pra mosmarrveshjet që kemi. Do shta pas ndryshimeve kushtetuese duhet njëherë kemi ne topin tani. Kjo ishte edhe për Bullgarinë, këto janë rezultatet, tani do të kalojmë në botë. Si është zhuar bota këtë 3 prill, Sanna Marin pëson disfat në zgjedhjet në Finlandë. Kryeministria e Finlandës, Sanna Marin, e ka humbur betejën për të qëndruar në pushtet, pasi edhe këtu pas ka pas zgjedhje, pasi partia e saj së qendrës së majtë social-demokrate u rendit në vendin e tretë në betejën mes rivalëve konservator dhe ekstremit të djathtë. Marin uroi fituesit e zgjedhjeve gjatë fjalimit të saj, por përmendi një përmirësim si në përqindjen e votave të partisë së saj, ashtu dhe në numrin e parashikuar të deputetëve. Është një arritje vërtet e mirë, ka thënë ajo, edhe pse nuk përfundova e para sot. Diçka në mod është populizmi. Parisienët votojnë për të ndaluar marrjen me qira të e-skuterëve. Është lajmi tjetër, pra parisienët kanë votuar për të larguar nga rrugët e kryeqytetit francez skuterët elektrik me qira, ku 90% e votave mbështesin ndalimin e tyre. Parisi ishte një qytet pionir ku prezantoi e-skuterat ose trotinetet, më ndryshe thënë, në vitin 2018, ndërsa autoritetet e qytetit kërkuan të promovoni format jo ndotëse të transportit urban, por me përhapjen e trotineteve veçanërisht në mesin e të rinjve, u rrit dhe numri i aksidenteve. Në vitin 2022, 3 persona vdiqën dhe 459 u plagosën në aksidente me e-skuter në Paris. Po? Është vërtet e rrezikshme sepse marrin pjesë në trafik dhe janë shumë të pambrojtur njerëzit të cilët e drejtojnë këtë e-skuter ose ndryshe thënë trotinet, si i thonim ne. Lajmi i radhës, grat iraniane arrestohen sepse nuk mbani hijab pasi u lagën me kosë. Dy gra në Iran u arrestuan pasi një burri hodhi kosë për shkak të mos mbajtjes së hijabit. Video e incidentit tregon një burr që i afrohet njërës prej grave e cila është e zbuluar dhe i flet asaj përpara se të marrë një kosë nga dyqani duke i goditur të dyja grat në kokë. Bëhet fjalë është fotografia në kasën e arkën e dyqanit. Dy gratë në video në fjalë u arrestuan, incidenti është në nënhetim dhe i dyshuari burr është arrestuar për prishje të rendit, por jo për dhunë, kanë thënë zyrtarët iranian. Gratë iraniane rrezikojnë të arrestohen nëse nuk i mbulojnë flokët. Shumë prej tyre kanë sfiduar kodin e detyrueshëm të veshjes si pjesë e protestave që pasuan vdekjen e një gruaje të re në paraburgim e cila dyshohet se nuk mbante hijab. Ha, be, kosi. Ndahet nga jeta, është lajmi i radhës Richi Sakamoto, pioneri japonez i popit dhe kompozitor fitues i çmimit Oscar. Pra Sakamoto, muzikanti japonez, karriera jashtëzakonisht elektrike e të cilit përfshinte popin, eksperimentalizmin dhe kompozimin në një film fitues të çmimit Oscar, ka ndruar jetë në moshën 71 vjeçare. Kompania e menaxhimit të Sakamoto tha se ai vdiq të martën. Ai ishte duke marrë trajtim për kancer. E si antar i Yellow Magic Orchestra së bashku me Harumi Hasono dhe Yukihiro Takahashi, Sakamoto krijoi pop elektronik dhe progresiv në fund të viteve 70 dhe në fillim të viteve 80. Ai luajti së bashku me David Bowie në fillim të viteve 83, Merry Christmas, Mr. Lawrence. Ai kompozoi veprën fituese të çmimit Oscar në 87 bashkë me David Byrne dhe kohësu për The Last Emperor të regjisorit Bernardo Bertolucci. Mirë,
Peshin lajmet në pak minuta. Dhe kemi dhe një lajm tjetër për Gjermaninë, e cila kërkon forcë punëtore të pa kualifikuar fare, ka ndryshuar dhe ligjet e emigracionit së fundmi në Gjermani, dhe Gjermania deri në vitin e ardhshëm, pra për një vit, mirëpret 50.000 punëtorë nga Ballkani Perëndimor, të cilët janë në moshë të konsiderueshme për punë dhe nuk kërkohet asnjë kualifikim pune. Do ta lexojmë pak më vonë këtë lajm, kurse tani do dalemi te rubrika A e din se, për të marrë vesh sa kuriozitete të cilat kanë të bëjnë me shëndetin, me fenomene të ndryshme e kështu me radhë, dhe pastaj kthehemi te këndi i sportit me Shaban Sinanin për të folur për më trejat në këtë sferë. Oh, happy day. Kemi ardhur tani në studio për të shënuar këndin e sportit. Ju e dini se të hënën mirëpresim Shaban Sinanin për më të rejat sa i përket sportit. E ajo që është lajmi i madh që ju lajmërova që në mëngjes, sepse e dini që unë jam tifozë e Shkëndijës, është që në renditjen e tabelës Struga Trimlum qëndron ende në vendin e parë me 49 pikë, por që Shkupi është vendosur në pozitën e tretë pas humbjes së fundit, dhe tani në vend të dytë kemi Shkëndijën me 44 pikë. Yeah, dhe kemi Shabanin këtu për ta treguar më shumë detaje. Mirë se ke. Mirëmëngjes dhe mjaft të mbar. Mjaft të mbar edhe ti Shaban. Po fundjava ishte mjaft aktive. Ishte shumë aktive, aktive sa i përket sportit, duke filluar nga Liga e parë e futbollit të Maqedonisë së Veriut, Liga e dytë volejboll Kuvendi Federatës Atletikës së Maqedonisë, por edhe kemi një shkarkim të trenerit të Chelsea-t, Graham Potterit në mbrëmje, pas një humbje edhe ai që ka pas humbje. Humbën keq? Po 0-2. 0-2. Edhe atje ka pas fundin atë, por ka dhënë dorëheqje vet ose? E kanë shkarkuar. E kanë shkarkuar. E kanë shkarkuar, por neve neve do fillojmë me futbollin, pra u zhvilluan në ndeshjet e javës së 25 në ligën e parë të futbollit të vendor, ku befasia më e madhe e ditës së djeshme, e javës së 25, ishte disfata e Shkupit para tifozëve, pra në Çajirë nga ekipi Skopje 0-1. Dhe me thënë, kjo vërtet është një rezultat befasues për të gjithë, pasi bëhet fjalë për një skuadër e cila lufton për kreun e tabelës, për titullin kampionën, ndërsa ekipi Skopje lufton për të mbijetuar. Dhe rasti vetëm i Skopjes është që të siguron në play-out. Dhe me thënë, të siguron në balotajin për të mbetur në elitën e futbolit të Maqedonisë së Veriut. Por, kjo ndodh në futboll. Çfarë ndodhi? Si humbën? 0-1. Po çfarë ndodhi? Kishin lojën e dobët, e kishin. Lojën e dobët, gjithsesi. U dekoncentruan çfarë? Ka pasë përsi ka dominuar në fush, por ka dominuar në fush. Edhe e dish se kush e ka shënuar gol. Po, gola shënuesi më i mirë. Ish futbollisti i Shkupit, Abazi. Oh, çfarë ironie. Po. Se tani Shkupi çdo gjë ka, por futbollist vendor nuk ka. Do të thënë shumë pak ka, 2-3, kryesisht futbolist të huaj dhe futbolist nga skuadra tjera. Po ndoshta për këtë nuk ka ndikuar vendi, nuk ka ndikuar Çajiri dhe publiku vendas. Javën e kaluar e dim se dha dërheqje, ose u shkarkua trajneri Gose Serlovski, tani në ekipin e udheqë një trajner turk, tani zoti e di se çka pëndodhë ati. Tani, ndoshta ka pak nëci, ndoshta edhe nuk e kanë pas ditën, se në futbol ndodhë po, të gjithë. Po, sa pikë kanë tani, Shabon? Tani Shkupi është në pozitën e tretë me 22 pikë. Aha, 2 më pak se Shkëndija. 7 më pak se Struga Trimlum dhe 2 më pak se ekipi i Shkëndijës. Por, më dhimbshme është disfata nga një skuadër që lufton për mbijetesë. Qartë. Ajo është ne e përmendëm të hënën e kaluar, thamë që do luajnë. Po, kjo ishte. Se në futboll humbjet në cilësinë e vendasit janë mjaft të dhimbshme. E di. Bregallnica ti ktheshi përfundoi me rezultat të barabartë 0-0, Shkëndija pobeda 2-0, gole shënues Rexhepi dhe Shala, domethënë ishte një ndeshje mjaft e mirë e ekipit të Shkëndijës, kishte dominim total gjatë 90 minutave. Shënoi vetëm 2 gola, duhet të shënon 4. 5 gole e më tepër. Kishte raste të shumta, por ja, nuk i përdori, 2. Vetëm 2 gole, Struga Trimlum.
Akademia Pandit 3-1, një loj e shkëlqyeshme e ekipit të shpëtim Durrës, një loj e shkëlqyeshme të goleshënuesit më të mirë të Maqedonisë së Veriut, në historinë e Maqedonisë së Veriut, Besat Ibrahimit, cili shënoi 2 gola, nërsa golin e tretë e shënoi Suhel Muarem. Golin e vetëm për ekipin e Akademia Pandev Erge Mlidze, ditar i qëri vjen nga jashtë, një loj mjaft e mirë, pjesa e parë 3-0 për ekipin e Struga Trim Lumë, që kanë qenë të mjaftueshme, dhe tani ekipi i Shpëtim Durrës kryeson me 5 pik diferencë ndaj ekipit të Shkëndijës dhe 7 më tepër se sa Shkupi. Do me thonë, tani është në rrugë, mjaft të mirë, pasi edhe javën që vjen, pra të dielën, është misafire e Skopjes në autokomandë. Do me thonë, ka gjasa që... Shruka Trimlun do të luaj me Skopjen. Në regull. Do me thonë, është në rrugë të mirë që për herë të parë të shënoj sukses historik, të fitoj titullin kampioni i Maqedonisë dhe ajte, ti urejmë suksese dhe shofim. Ndeshje tjetër, pra Makedonia Gjërshe Petrov, këtë ndeshje u zhvilluat të shtunën, Makedonia Gjërshe Petrov, Rabotnički, 2-1, autor të golave Licina dhe Aleksovski, ndërsa për ekipin e Rabotničkit Adve Mazari. Është interesante këtë ndeshje se në portën e ekipit të Rabotničkit është Igor Aleksovski, ndërsa futbolist është vloj i ti në ekipin e Makedonia Gjërshe Petrovit. Pikërisht vloj i ti ka shënuar golin e fitores në këndeshe. Dhe me thënë kjo është e veçan. Pas javës e 25, në tabelin e klasifikimit, u dhe që Struga Trilum me 29 pik, Shkëndija 24, Shkupi 22, Sileksi 38 pik. Bregalnica 33, Makedonia Gjërshe Petrov 32, dhe më thënë është një ngritje e madhe e Makedonia Gjërshe Petrovit, kur dhjetë se në pjesën vjeshtore ishte poshtë. Nga fundi, po. Pikfeshi ka ullje, ishte në pozitën e 4 në pjesën pranverore, tani është në pozitën e 7, dhe më thënë 2 pik gjithsej ka fituar në pjesën pranverore të kampionatit. Rabotnički është e 8 me 24 pik, Akademia Pandev me 20, Skopja me 17 dhe Pobeda e fundit me 13 pik. Para se të kumtojmë ndeshjet e javës e 26, kërkoj që të ndjekim deklaratën e Adonis Shales, futbolistit të Shkëndijës, dhe normalisht edhe golet të shënuar në stadiumin e qytetit në Tetov. Regjia, ju lutem. Oh, happy day! Po mendoj se sot gjatë gjithë takimit e kemi dominuar kundërshtarin në çdo aspekt dhe gjatë kësaj pauze jemi përgatitur maksimalisht për këtë ndeshje, sepse edhe treneri na ka thonë se nuk duhet më marrë ndeshje të lehtë, sepse këto ekipe që janë poshtë në tabelë dinë me të bëjnë problem. Prandaj ne e kemi japur maksimumin nga vetja dhe mendoj se me plot merit e fituam ndeshjen. Publika në Tetov prej se unë jam këtu më ka pritur mjaft mirë dhe i falenderoj shumë nga zemra, sepse jam ndjerë shumë mirë në Tetov prej se kam fillu të luaj këtu dhe ndjem shumë i lumë tërse që shënova golin e parë këtu në Tetov, sepse më ka munguar, me të vërtim ka munguar shumë, edhe sot duha të them se i falenderojnë a Zotit shumë, sepse kam qenë agjeru shumë mirë, po në mdimoj Zotit dhe shënova dhe falenderojnë shumë. Po mendoj duke marë parasysh se kemi ende ndeshje shumë për të zhvilluar, mendoj se kemi gjasa për titull, mirë po duhet të shkojmë kështu ndeshje pas ndeshje, dhe shpresojmë ne, spari ne t'i fitojmë ndeshjet, prandaj mas andej dhe kundrështari të bëjnë do një gabim rrugës dhe të afrojmë të kreju i tabeles. Oh, happy day! Ja, ndoqëm dhe Adonisin, futbolistin nga Mitrovica të Shkëndijës, i cili galuet për 90 minuta me Ramazan. Po, është një futbolist i cili jep gjithçka nga vetja në çdo ndeshje. Halal i qoftë, mirë presin duar hapur në Tetov. Po, raje jep gjithçka nga vetja. Bravo, bravo. Ati ku mbetëm, pra, në javën e 26, që dhe zhvillohet me 9 prillë, do të takohet Akademia Pandev Rabotnički, Bregalnica Makedonia Gjërshe Petrov, Skopje Struga Trim Lumë. Dhe me thanë, kjo dhe tjetë një dërbi i ekipit parafundit me liderin e tabeles. Pobeda Shkupi në prilep, pra Shkupi ka gjasa që të hakmeret për këtë disfatën e djeshme. Dhe në Kavadar
takohen t'i kveshi si Lexi, këtë javë ekipi Shkëndijës është i lirë. Mm. Dhe me thënë ka gjasa për të pushuar. Por, në mesjavë kemi një aktivitet mjaft të rëndësishëm, zhvillohen ndeshjet e gjysmë finales të Kupës së Maqedonisë, pra të mërkurën me fillim në orën 15 në Tetov, Shkëndija, Makedonia, Gjorshe Petrov, ndërsa në Strugë, Struga, Triblum, Cileksi. Mm. Kjo është një rast i veçantë, rast historik, që në finale të Kupës së Maqedonisë për herë të parë të takohet dy skuadra shqiptare. Normal, nëse arrin të mposhtin kundërshtarët e tyre, Makedonian Gjorshe Petrovin dhe Cileksin. Dhe Cileksin, më fal. Pra, të shpresojmë. Po të dyja skuadrat kështu me rezultate janë më të fuqishme. Kanë arritur më normal, shumë sukses. Mirë, po ndeshjet e kupës në krahasim me ndeshjet kampionale ndryshojnë, se aty nuk ka favorit, nuk ka favorit. Edhe mund të fitojë ekipa, por shpresojmë. Aha, kështu që pas ka dy çmime të rëndësishme shteti, kupën dhe kampionatin, ëh? Po, kupën kam më parë. Kam menduar se është një, më parë organizohi edhe Superkupa. Superkupa do të thotë kampioni me kupën, me fituesin e kupës. Por në disa vitet e fundit nuk është organizuar. Për herë të fundit ose fituesi Superkupës ka qenë ekipi i Shkëndijës pra vitin 2011 kur e fitoi titullin, pastaj dhe prej atëherë nuk është organizuar. Po, e mundi Metalurgin edhe në Superkupë dhe është fituesi i fundit i Superkupës së Maqedonisë. Po shumë e bukur, përket, dashka ta rikthejnë këtë. Po. Duhet të rikthehet se në çdo vend të botës po, ekziston Superkupa. Superkupa. Duhesh ka ta rikthej sepse interesante. Organizon edhe UEFA-ja, organizon edhe FIFA, edhe ashtu të dal një fitues nga të gjitha garat. Po. Shumë bukur. Të shohim kush e di po, buxheti ose jo, s'ka lidhje kjo me buxhetin, s'ka lidhje kjo me buxhetin, kjo vetëm duhet një organizim, pra të caktohet një datë edhe të zhvillohet. Me siguri këtë do ta ndëgjojnë edhe udhëhecit e Federatës së Futbollit të Maqedonisë, që Superkupa duhet të organizohet. Duhet patjetër, po është një kompeticion mjaft i rëndësishëm, një kompeticion për ekipet, mjaft i rëndësishëm. Se ekipet evropiane gjithmonë lëvdohen me atë se janë fitues të Superkupës. Sigurisht, domethënë ajo kulmi i fundit që nga i gjithçkas. Po. Urojmë që të rikthehet. Po. Ne do të rikthehemi ligës së ditë. Hajde. U zhvilluan ndeshjet e javës së 20 ditë në ligën e ditë të futbollit vendor dhe ajo që është më e rëndësishme, katër skuadrat e para kanë shënuar fitore. Vardari, Voska, Kosivari dhe Pelisteri. Së pari të ndjekim rezultatet, pra Pelisteri Detonit Plaçkovica 2-0, Ohri Boreci 2-0, Arsimi i Qegranit Karaormani 3-1, Kozhufi Fortuna Peçeva 2-1, Vardari Sasa Kamenica 3-0, Teteksi Besa 1-2, dhe me thonë Teteksi dalë nga dalë, por e mbanë në pozitën që e qonë në ligën e tretë. Po. Do të diskualifikohet edhe nga aty. Bellasica Gostivari 0-3 dhe Sloga Vinic Voska Sport 1-3. Më thanë, katër skuadrat e para kanë shënuar fitore. Të sigurta, tabela aktuale pas javës së 20 ditë është Vardari udhëheq me 55 pikë, në pozitën e dytë është Voska Sport me 53 pikë. Në pozitën e tretë është Gostivari me 51, ndërsa Pelisteri është e katërta me 46 pikë. Do të thonë ka gjasa vetëm teorike që të gjendet në tre vendet e para, që sigurojnë kualifikim, dy ekipet sigurojnë kualifikim direkt në elitën e futbollit, ndërsa njëra ekipe do të luajë balotazh me siguri me Skopje. Ashtu qartë. Po. Në pozitën e 5 është Detonit Plaçkovica me 37 pikë, Besa e Dobrodollit 6 me 33 pikë. E 7 është Ohri, gjithashtu me 33 pikë, 8 Bellasica 32 pikë, Arsimi Qegranit është 9 me 30 pikë, e 10 është Karaormani me 27 pikë, vazhdojnë Kozhufi me 26, Fortuna Peçeva 20, Kamenica Sasa 17 pikë, Teteksi 15, Sloga Vinit 13 dhe e fundit është Boreci me vetëm 2 pikë. Në Gjiron e 23-të që zhvillohet të shtunën, më 8 prill, do të përballen është Besa Vardari, Besa Dobrodollit. Vardari është një derbi mjaft i rëndësishëm që mund të vendos edhe për të ardhmen ose për rënditjen e përgjithshme të tabelës, pasi
Temi të drejtën, ekipi i Besës ka një skuadër mjaft të mirë që mund të kundërvijë të çdo ekipit, mund edhe kundër vartarit. Me siguri do të jemi prezent që ta ndjekim këtë ndeshje në stadiumin e Vrapçishtit ku do zhvillohet. Boreci, Detonit Plaçkovica, Kamenica, Sasa, Kozhufi, Karaormani, Ohori, Gostivari, Tetex. Edhe Gostivari e ka lehtë. Pra fitore të sigurt ati. Fortuna Peçeva Arsimi, Sloga Pelisteri dhe Voska Sport Bellasica. Edhe kjo është një mini derbi i javës 23 në ligën e ditë të futbolit vendor. Kur jemi te ligë e dytë, lus regjien që të ndjekim dhe deklaratën e Berat Azizit, bisedën që zhvilluam me trajnerin e Voska Sport Berat Imerin. Kjo bisedë u zhvillua dje në Tetovë. Para fillimit të ndeshjes Shkëndija Pobeda, pra e zhvilluam dhe ftoj regjien që të ndjekim bisedën. Berat me dy fitoret e fundit kundër Pelisterit dhe dje kundër Sloga Vinicës, ekipi Voska Sport rrugton fuqishëm drejt kreut të tabeles. Cili është opinioni juaj? E rëndësishme ishte që këto dy ndeshje të marrim, por arsye që të vazhdojmë me serinë rezultateve pozitive, po përmendoj se jemi ende herët për të dhënë disa konkludime se si do të jetë kampionati. Mendoj kemi edhe 8 ndeshje, se cila ndeshje është shumë e rëndësishme, ajo e radhës ndaj Bellasicës në orë, duhet përgatitemi maksimalisht dhe çdo kundërshtar deri në fund kampionatit e respektojmë maksimalisht. Cili kundërshtar mund të jetë më i denj për ju në rrugën për kreun e tabeles? Tani ne jemi 4 ekipe pretendente për vendet e para. Mendoj 3 ekipe luftojnë fuqishëm për 2 vendet e para, ndërsa Pelisteri është disi pak më larkë se sa këto 3 vendet qera, 3 ekipe qera. Në me thonë, unë mendoj që Voska nuk i interesojnë kundërshtarët e vetë, Voska shqyqonë vetëm punën e vetë, edhe mendoj se jemi afer qëllimit, por duhet jemi qetë, duhet vazhdojmë punojmë, duhet jemi të modest, edhe duhet besojmë të ekipi cilën e kemi edhe duhet i marim deshjet një nga një. Ndeshja kundër Vardarit që do të zhvillohet në Ohër mund të jetë vendimtare për pozitën e parë. Çfarë mendoni ju? Unë mendoj se para Vardarit kemi edhe dy ndeshje shumë më të rëndësishme se ajo, e përsëris edhe një herë. Ne ndeshjet i marrim një nga një, dhe me thënë e kemi Bellasicën në Ohër, pastaj vim këtu në Tetovë kundër Tetexit, pastaj do fillojmë dhe mendojmë kundër Vardarit, se e dini se është ajo teori, kampionati fitohet me këto ekipe që janë poshtë tabeles. Me këto ekipet lartë ne kemi ashtu bilans pozitiv, por në asnjë moment nuk i kalojmë kundërshtarën. Cilin futbolist do të veçonit deri më tani në bazë të kontributit, në bazë të goleve të shënuar? Gjithmonë si trener jam praktikues i asaj që grupi apo kolektivi apo ekipi ai është i cili do na nxjerrë me rezultate pozitive. Gjithmonë grupi ka nxjerrë individ, me Pelisterin grupi nxori kapitenin e Mini, disa ndeshje paraprake kemi pat ndihmën shumë të madhe edhe të Riut Bear Fetaj, i cili zhvillon një kampionat shumë të mirë. I kemi edhe në listën e golshënuesve, të dy futbollistët e Voskës janë golshënuesit më të mirë të ligës, edhe Fetaj edhe Mini, cilët na ndihmojnë shumë gjatë rrugtimit tonë për ligën e parë, por ajo e cila është më e rëndësishme se ne jemi grup, edhe në çdo ndeshje grupi nxjerr individin. Por unë mendoj se Voska ka një grup qëndosh, një ekip qëndosh, i cili, do me thonë, se cili futbolist ka merita për arritjen e këtire sukseseve të deritanishme. Dhe për në fund, cilë është porosia e trenerit të Voska Sport dhe ratimerit për tifozët e kësaj skuadre? Të vazhdojnë të besojnë të klubit, të vazhdojnë të besojnë të projekti që kemi bo bashkërisht me kryesinë e klubit, të vazhdojnë të jemi qetë, mos kemi presion, edhe vetëm të besojmë djemve, edhe të marim punët me qetësi edhe besoj që në fund kampionatit do të shohim Voskën atje ku e meritonë edhe ku e ka vendin. Kështu tha Berat Imeri, trajneri, ta shohim Voskën atje ku e meriton. Berat Imeri është njëri ndër trajnerët më premtues, i cili vërtet
din të punon, din të analizon, e një futbolin me në palc. Po, në palc edhe sukseset e Voska Sportit nuk janë të rëndësishme, edhe pse për të arritur suksese gjithmonë duhet të kesh edhe futbolistë të cilët din të shënojnë. Aty është Izai Remini, i cili ka qenë edhe goleshënues më i mirë në kampionatin e Ligës së Parë të Maqedonisë, me ekipin e Renovës, ka qenë futbolist i Shkëndijës, që ka fituar edhe titullin e kampionit. Pra, premton shumë. Ka, domethënë ka në, jo vetëm treneri, por ka edhe futbolistë të cilë ka cilësi në 11-in e tjetë të parë. Dhe sukseset e pronarit të klubit të Voska Sportit nuk janë të rast. Nuk janë. Dhe me thanë, Voska Sport është një skuadër e cila ka përvoj në futbolin e Maqedonisë së Veriut, para shumë viteve, dhe me thanë, 10-15 viteve, ka qenë pjesë e ligës e dytë. Maqedonisë ka pas një periudhë ku me krizë, ku ka qenë vetëm në ligën e tretë të Maqedonisë. Por ja, tani pritet të jetë në ligën e parë, pa, si pas rezultateve si pas që i shojmë. Si pas rezultateve që i ka, do me thanë, ka shanse. Ka gjasa shumë reale. Java e 23 do të dëshmon shumë gjëra, do të nxjerrë në pa shumë gjëra. Pasi Vardari është misafire e Besës në Prapçisht. Ajo është një ndeshje shumë motivuese për skuadrën vendase, por edhe shumë e rëndësishme edhe për Vardarin, që të mbaj kreun e tabeles. Aty është Voska, pra gjithmonë kësaj radhe ka një ndeshje me Bellasicën e Strumicës në cilësinë e vendasit, dhe Gosivari, thamë si Gosivari luan me Teteksin. Më thanë, është një javë që mund të nxjerrë të tregoj në, rezultate të tregoj për rezultate më të mira. Edhe sa javë ka deri në fund kampionati? Po, s'ka edhe shumë, edhe 7. S'ka shumë, edhe 7? Edhe 7. Po, edhe 7. Jo, paska, i pas ka ardhë fundi. Po, për të dyja, dhe për ligën e parë dhe për dytën, ka edhe 7. Po, po, po. Për, ashtu, për ligën e parë ka edhe 33 ndeshje. 33 bëhen. Po, të zhvillohen mirë, po në to përfundojnë në një në të njëjtën datë, në 15 maj do të përfundojnë. 14 dhe 15 maj përfundon kampionatin në ligën e parë dhe ligën e dytë të futbollit. Do e shohim këtu në studio dhe përfundimin. Do të kalim tani në volejboll, më duket? A jo? Jo. Jo, në atletik. Në atletik më fal se para se të flasim për kuvendin e rregull të zgjedhorë që u mbaj të premten në Shkupë, do të flasim edhe një lajm tjetër që vjen nga Premier Liga e Anglisë. Chelsea ka shkarkuar trajnerin Potter. Po, përmendën në fillim pas humbjes. Do të thonë në mbrëmjen e së diellës Chelsea ka njoftuar se ka shkarkuar trajnerin Graham Potter pas vetëm 7 muajve bashkëpunim. Ky vendim ka ardhur pas rezultateve negative të trenerit, derisa ndeshja e fundit në krye të londinezve ishte ajo e së shtunës ndaj Aston Villës, që përfundoi 0-2. Do me thonë një rezultat të mjaft zhgënjese për ekipin e Chelsea-t. Potter e ka udhëhequr Chelsea në 31 ndeshje kampionale, duke regjistruar 12 fitore, 11 humbje dhe 8 barazime. Me këto takime, ekipi i tij ka shënuar 33 gola dhe ka pranuar 31. Domethënë, kjo është për Chelsea-n, kjo është po të rjedh, i jep duar trokitje vetes. Po, po, normal. Edhe pse u prit shumë me ardhja e tij, u prit me shumë entuziazëm, me shumë pozitivitet, por ja që trajnerët ashtu e kanë atë. Një gabim edhe i pari fluturon trajneri. Përqindje ndeshjeve të fituara është 39%, kjo është e vogël. Katastrofe. Kjo është më e vogla se cili do të trajneri më parë me Chelsea-t në shekullin e 21. Ah, Peter Hitch mos duar trukit. Të mirë, po Chelsea mbetet gjithmonë. Chelsea sigurisht do të vendosë një sigurisht një pasues të mirë, por Chelsea dihet se ka pasur edhe probleme me shkarkimin e Abramovicit, biznesmenit rus, pastaj e morën amerikanët dhe tani ato ngritje ulje. Po.
batica së batica ndikojnë edhe në rezultate. E, i pari është ai që fluturon, është treneri. Është treneri. I urojmë suksese. E dim se sa trener janë ndruar këtu edhe në kampionatin e Maqedonisë, pra Struga Mrendanate ndroi Zaharjevskin, e soli Shpëtim Durrën. Ashtu. E jo më për këto ekipet e mbasi Chelsea. Kupi shkarkoi Goce Sedlovskin, e soli Gjihan Arslan. Turkun, po. Edhe kështu me rase, tash nuk i dihet as kujt se nesër u shkarkua edhe treneri Makina Gjergje Petrovit. Morën Bajrami. Nuk është më trener, po. Nuk i dihet e nesër me çka na pret. Mendoj çka i pret trenerët. Gjithë fajet i verë mbi supe trajneri, jo? Po, po. Të dështimeve. Po, të bëjmë, kanë nënshkruar kontratë, kanë nënshkruar kontratë, se ato do të arrijnë qëllimet që don klubi. Mirë, po për të arritur qëllimet do të kesh edhe fat, edhe cilësi, por edhe mbështetje të madhe, edhe financiare, por edhe nga ana e publikut. Futbolistëve dhe publikut, po, mirë. Kjo është sekret sa i përket futbollit. A, ashtu, tash i te atletika. Tani, ja te atletika, por te politika atletikës. Hajde. Pra, të premten, u mbajtë kuvendi i rregullt zgjedhor në Federatën e Futboll e Atletikës së Maqedonisë së Veriut. Ishte një kuvend pak sa i çuditshët, pasi Federata Atletike së Maqedonisë së Veriut të numëron dikun të 39 klube, janë pjesë e kësaj federate, mirë po me të drejtë vote, kishte vetëm 13 ekipe, kishte pak si gjë e çuditshme, kishte edhe përplasje mes kuvendarve, por ajo që ndodhi ishte ajo se do të bëhet kështu dhe se ndryshe nuk bën. Po si ja dhan të drejtën dikujt dhe ja morën dikujt? Sipas rezultateve asi i ndan. Kjo është jo, s'ka lidhje me këtu me rezultatet. Kanë sjell do vendime, të cilët disa përfaqësues të klubeve i kanë votuar, por nuk e kanë ditë se çfarë votojnë. Aha. E, kjo është bërë me ndoshta edhe me qëllime të caktuara, që ja ndodhi kjo çfarë është, pasi 13 klubet janë ata të cilët e përkrahin kryetaren aktuale. Kryetaria aktuale Aleksandra Vojnevska Zikova, vërtet gjatë mandatit të saj ka pasur suksese, pasi atletet kanë shënuar rezultate të mire, kanë shënuar rekorde të reja, të cilët janë thirrë pas 30 viteve, pas 20 viteve kështu me radhë, një ndër ato ka qenë edhe është kjo zonja në këmbë? Po, ajo zonja. Njëra ndër ato ka qenë edhe Drita Islami, i cila ka thirrë dy rekorde, 400 metra me pengesa dhe 400 metra në sallat të mbyllura. Do me thonë, këto janë, me gjitha te janë suksese, por nuk ishte hije dhe nuk ishte mirë se të bëhet përplasje të kota. Pasi, për shembull, klubi atletikës Studenti. Po? 21 vit është në mesin e ekipeve më të mira në atletikë. Dhe e humbi të drejtën e votës tani. Ju mohuar e drejta për të votuar. Të them, se si e zgjohen këto 13, nga sa në total? Sa janë pjesë? 39. 39, vetëm 13 klube. Dhe më thonë, dy të tretat e klubeve nuk kanë pasur të drejtë. Nuk e s'ka kuptim fare. Po s'ka kuptim, për ja që pëndon. Ke përmendur shepa më herën se nuk zbatohet gjua Shqipe, më duket njësoj për këtë federatë. Po, pikërisht, kishte përplasje edhe këtu, po fatmirësisht. Ati ndodhi edhe drejtori i Agjencionit për Rinin dhe Sport, Nomqa Mojsovski, dhe pikërisht unë ju drejtova. Është pikërisht Agjencioni për Rinin dhe Sport, të cilët i ka njoftuar të gjitha klubet se të gjitha federatat se duhet të zbatohet edhe gjuha Shqipe. Përgjigje e ti ishte shumë korekte. Po. Të gjitha federatat janë shoqata, po? Shoqata dhe shoqatat nuk e kanë obligim për disa gjëra. Mirë po, a i tha, une, tha jam për atë që këtu tha të zbatohet. Po, është një farë institucioni shtetëror, federata, tani, e çdo lloj sporti neve, besoj. Ankesën tonë e kemi dërguar edhe te Agjencioni për zbatimin e gjuhëve, për zbatimin e gjuhëve, dhe tani është problemi i tyre, nuk është problemi. Ne në tre kuvendet e fundit e kemi dërguar kërkesë për implementimin e gjuhës Shqipe në bazë të ligjeve, në bazë të kushtetutës. Më kujtohet dikush më tha çka, cila është qëllimi përfundimtar i kësaj. Nuk e di, thash në atletikë, çfarë qëllimi përveç sportit. Po pra. Po.
Këtë të pësja dhe unë, cilë është qëllimi real? Njëra nga kuvendaret më drejtua kështu, tha, po Shaban, pa ne kuptohemi, merim i vesh, ta shpa. Po mirë kuptohemi. Edhe unë fillova shqip të flasë, ta shama kuptove. A, të shkja më kupton mua, po pra, shumë mirë. Po edhe vari kokën, jo. Po sigur që është të kupton. Por... Po që kjo e mirë ajon që kemi mësuar me qedonisht, është okej, po... Më vjen keqë, gjatë atyne përplasjeve, ndodhi krejtësisht, ishte i pranishëm edhe kryetari Federatës Turke të Atletikës, zotri Fati Çetimat, i cili është një miku im, i cili kishte ardhur në përkrahje të Federatës së Atletikës së Maqedonisë së Veriut, domethënë që është për ta përshëndetur. Mirë po, ai në punti i pa problemet tona. Po, mirë po, ai vërtet pak sa u habit për disa gjëra që në federatat europiane nuk ndodhin këto gjëra. Nuk ndodhin, por ja te nant po ndodhin. Megjithatë më pieti, pastaj tha që është problemi kur i tregova. Politik. Pjesëmarrja ti është mirë se ardhur. Sigurisht. Po, se Turqia është një federat gigante sa i përket atletikës. Mund të na ndihmojë në çdo aspekt. Ndihmesat e tyre janë vërtet të mirë se ardhura në çdo moment. Patjetër, a kanë dërguar ankesa tash të tjera të klubeve të atletikës që të marrin pjesë në? Tu ankesa s'ke ku të dërgosh, se duhet të dërgosh. Nëse dërgosh në një ankesë në të gjikata, në për gjikata, e dhe zgjat. Do me thonë asë gjithë mund të bëjnë. Edhe kur të asjelin vendimin, atër të të bje kuvendit tjetër që dhe shkarkohet. E, kuptoj, dhe ndryshon gjerat. Po, dhe ndryshon gjerat. Qa vendon ti si gazetari sportit? Pse është, që cili është qëllimi? Duhet marrin ca vendimet caktuara dhe cilat duhet i marrin sigurt? Si pas politikës brend? Po, sigurt, ta shedish, politika është politikë. Zhe herë që njëna qeveri që është në pushtet, gjithmonë ka edhe njerëzit e vetë edhe në për federatat të sportit. Në për federatat të sportit. Qa është lufta me madhe? Shkuarje në Olimpiadës? Qa është lufta? Lufta me madhe. E atletikës, po? Shift për udhecit e federatave, është që të kiqen në për federatat evropiane, federatat botërore. Mos themi edhe diçka tjetër, se ka aty, por ato janë evidente, çdo kund, edhe me siguri se përsit e kota nuk punojnë ata. Po pra, po, qartë. Po, kanë interesat normale, ka interesat e financiare dhe atere, pasi federatat kanë ta ardhura nga Agencioni për Rinin dhe Sport, kanë ta ardhura nga sponsorët, nga kompanijit e mdhaja dhe kjo. Dhe me thënë, ka shumë gjëra për të cilët luftohet. Por, do të qojmë, kërë kanë kuvendin e radhës që do votojnë? Gjithma, kuvendi për zdo vit mbahet. A, për zdo vit. Mendoj, kërë është ashtë i takimi radhës? Do të qojmë, duhet të kete së shpejti... Që qojmë që do miratojnë, se mu këtu do jetë ajo përgjigja pësaj? Për këto vendimet, për këto klubit e cilet nuk ishin të drejt vote, në mesin e të cilvi ishte edhe klubi atletikës studenti nga Tetova, duhet të bënë ndryshime në ato regullat atletikës. Oke, qartë. Do kërkojmë pra të bënë ndryshime? Po. Se i përket përfetësimit të shqiptarve në Federatën Atletikës, gjithmonë kemi pasur përfetësuës tonë, por sa ata janë aktiv për të qenë ati, për të prezentuar ose përkrahur ekipet shqiptare, ajo është një temë tjetër. Pra, tani, në këtë mandat, nën kryetar do të jetë profesori Alim Eredini nga Struga, dërsa antari kryesis është Raman Alia, në këshilin bikqires është Jamune, pra Shaban Sinani, por do të ketë edhe në të gjitha komisionet të përfaqësim adekuate, për atë nuk mund të themi asgjë, se përket përfaqësimit, pasi gjithmonë kemi pas përfaqësues, në kryetari federatës i pari në kam qenë une, në mandatin 2003-2006, pastaj dy mandate ka qenë profesor Bexhet Toqi, mandatin e kaluar ka qenë Raman Alia dhe tani do tjetë profesori Alim Ajredini, në cilit i dëshërojmë sukses. Dëshërojmë dhe dëshërojmë që të faktorizohen shqiptarët edhe në... që të jetë ma aktiv në ma aktiv në tjeljen e disa vendimeve. Që do të përkrajnë sportistë shqiptarë në funditës? Shift, përkrajnë atletikës, sport të jenë të drejta vendimet, mos të jenë si kjo, tash eri nuk ka të drejta një skuadrë i cilë 20 vitet e fundit është në kreun e atletikës, dhe mos ketë të drejtë votoj, nuk ka kuptim. Dhe votojnë që kanë vetëm një
atlet. E kuptoj. 2-3 fëmijë të vegjël të cilët i marrin për dorë dhe dalin atje edhe ata votojnë edhe nuk është korrekte, nuk është e, por faji është edhe i atij në përfaqësuesve të klubeve të cilët nuk e kanë pasur vëmendjen mirë se për çfarë votojnë. Domethënë faji më i madh është i tyre. Po. Jo ti pranojmë si ato kur na dali te telefoni, po, aksept, aksept të gjitha edhe pas. Po, aksept edhe ço ul dorën vetëm. Tash i ul dorën. Edhe këto janë probleme që duhet të gjithmonë njeriu duhet të i vëmendshëm, të jetë i vëmendshëm gjatë kohës ku është prezent. Patjetër, patjetër që mos ket pastaj pasojat të këtilla. Ni shoj edhe këtu na mund të flasim gjëra që nuk duhet të fliten. Amun edhe pastaj. Se jo, kemi lirinë. Kemi kujdes, po. Ne kemi kaluar 4 minuta programi shama se muhabeti jo nuk mbaron. Nuk mbaron. Faleminderit shumë, jaftë mbar edhe një. Faleminderit. Do të jemi të hënën e ardhshme. Bukur, a ne bashkë do të jemi nesër në orën 8. Mirupafshim.